Prokuroria e posaçme SPA kërkon arrestimin e deputetit Partisë Socialiste Alqi Blako, i cili akuzohet në mënyrë direkte se ka përfituar në mënyrë të paligjshme 14 milion lekë të reja nga incineratori i Fierit. Sipas dosjes hetimore të SPA-kut, i mandatuari i Partisë Socialiste në zgjedhjet e 25 prillit 2021 fajsohet për procedurën e shpronësimit të tokës së arkut, do të ndërtohej incineratori i Fierit me sipërfaqe 111.564 metër katror. Nga hetimet kanë rezultuar veprime të kundraligjshme të kryetarit Komisionit të Shpronësimit Pëllumba Beshi në bashkëpunim me ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe ish-sekretarin e përgjithshëm të mjedisit Alqi Blako, të cilët kanë përgatitur dokumentacion të falsifikuar në lidhje me të dhënat e pronës, duke paraqitur dhe propozuar pranë Këshillit të Ministrave projekt vendimin dhe relacionin për shpronësim për kategorinë e pronës tok-trual, ndërkohë që rezulton e provuar se prona është tokar. Mbi bazën e këtij dokumentacioni, qeveria në datën 28 dhjetor të 2016 ka vendosur shpronësimin e pronës ku do të ndërtohej incineratori me shumën e 46.299.060 lekë. Dëmi ekonomik i shkaktuar shtetit në këtë rast është në vlerën 16.288.344 lekë. SPAK thot në dosje se Alqi Blako, gjatë kohës që ka shërbyer si sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit dhe më pas drejtori përgjithshëm i Agjencisë Kombëtare të Ujësjelljes Kanalizimeve dhe Infrastrukturës së Mbetjeve, ka favorizuar shoqërinë koncensionare Integrated Technology West Treatment Fier SHPK kundrejt marrjes në mënyrë të tërthorë të përfitimit të parregullt në shumën prej 14.964.900 lekë. Pas bardhjes së këtij fakti, SPAK ka kryer hetime dhe ka vendosur nën sekuestro preventive apartamentin në zotërim të shtetasit me inicialet EB me sipërfaqe 99.48 metër katror në Tiranë, me vlerë sipas kontratës së shitblerjes në shumën 144.246 euro. Kjo shumë sipas SPAK-ut përmbush vlerën ekuivalente të përfituar në mënyrë të paligjshme nga shtetasi Alqi Blako në shumën e 14.964.900 lekë.